Prej 3 ditësh, banorët e qytetit të Pogradecit si dhe të 5 fshatrave të njësisë administrative Buçimas janë pa ujë të pishëm. E gjithë kjo situatë është krijuar pas një defekti të rënd në tubacionin kryesor që furnizon qytetin dhe fshatrat e kësaj njësie administrative. Banorët shprehen të shqetësuar për mungesën e ujë të pishëm, të cilët në këto kushte kanë qenë të detyruar të blejnë sasinë e ujit për të konsumuar, ndërkohë që për nevojat e tjera kanë mbushur ujë në liçen. Po presim. Në të mushim në gjoli për të pirë blemë, që që kemi gjoli që të lajmë banjë. E në të kemi bërë kapit. Nuk kemi fare ujë, kemi 2 ditë pa ujë. Në thonë ka defekt të pasoli, më nuk e dimë nëse vjen kja. Kemi mushur në për lagje kështu, kemi mushur. Mushin burimet, që lonë defekti, që do bësh? Nuk ka ujë që dje dhe sot në mbaruam. Ku do lajmë, ku do shplajmë? Që do vejmë, atë është gjithë ky popull, pa ujë, si e bënë? Sipas Valiona Saro, përgjegjëse për financimet e huaja dhe koordinatore projekti, defekti ka ardhur pasi firma që po punon për rikonstruksionin e parkut të Drilonit gabimisht ka ndërhyrë gjatë punimeve në tubacionin kryesor. Specialistët e ujësjellës kanalizime Pogradec prej 3 ditësh janë duke punuar për eliminimin e defektit. Ky defekt është shkaktuar për shkak të punimeve që po kryhen në këtë rrugë për rehabilitimin e Drilonit. Për shkak të rëshkitjes së rërës është dëmtuar tubacioni kryesor. Në momentin e parë që është evidentuar problematika, specialistët tan kanë ardhur për të gjetur zgjidhjen. Në momentin e parë që është gjetur zgjidhja, ka pasur një rrjedhë të pakontrolluar të ujit të pishëm në momentin që janë hapur dhe janë mbushur tubacionet me ujë për të furnizuar abonentët. Për momentin po ndërtohen muret prej betoni në mënyrë që të mbajnë tubacionin fort dhe të mos ketë më dëmtim të radhës. Jemi duke provuar të gjitha skenaret e mundshme për të gjetur një zgjidhje të menjëhershme dhe të mos kemi më problematika të këtij lloji. Rreth 40.000 banorë të qytetit të Pogradecit dhe 6.800 banorë të 5 fshatrave të njësisë administrative Buçimas janë në pritje të furnizimit me ujë të pishëm.